Gjykata kushtetuese hoqi pezullimin e zëvendës kryeministres dhe vendosi ta gjykojë çështjen në themel në fund janarit. Gjykata kushtetuese tregoi me rastin e Belinda Ballukut se nuk e ka as pak problem që të bëjë të zezën të bardhë dhe të bardhën të zezë, në varësi të emrit që i vendoset në tavolinë. Vendimi për kalimin në shërtim të ankimimit të kryeministrit Edi Rama për pezullimin nga detyrat të zëvendëses së tij nga gjykata e posaçme, i shoqëruar me verdiktin që Balluku të rikthehet në zyrë, vjen tërësisht në të kundërtën e asaj që e njëjta trup gjyqësore vendosi më herët për rastin Sali Berisha. Në një votim të ndarë 5-3, kushtetuesja votoi në favor të dyshes Rama Balluku për heqjen e pezullimit nga detyra. Në një votim tjetër 6-2, gjykata vendosi kalimin në seancë plenare. Ndër 6 gjyqtarët që votuan për këtë variant, plot 5 prej tyre kanë ndryshuar tërësisht qëndrimin krahasuar me çështjen Berisha. Për rikthimin në detyrë të Ballukut dhe kalimin në seancë plenare votuan gjyqtarët Fiona Papajorgji, Mariana Selimi, Sonila Betje, Gent Ibrahimi, Sander Beci dhe Ilir Toska. Gjykata kushtetuese për momentin ka publikuar vetëm vendimin që heq pezullimin nga detyrat të Belinda Ballukut, por jo vendimin për kalim në seancë gjyqësore. Pezullimi i pezullimit të Ballukut është i ndarë 5-3. Tek opinioni i pakicës thuhet se vendimet gjyqësore nuk duhet të ishin të pezulluara dhe se gjyqtarët janë kundër kalimit të çështjeve për shqyrtim në seancë plenare. Ndërmjet rastit të Sali Berishës dhe Belinda Ballukut ka shumë vija paralele. Të dy kanë mandatin e deputetit dhe janë përballur me vendimet e gjykatës së posaçme për pezullim nga detyra. Për Berishën u investua 1/5 e deputetëve, ndërsa për Ballukun u investua vetëm kryeministri. Megjithatë, përballë emrit të zëvendës kryeministres dhe investimit personal të kryeministrit, trupa gjykuese kushtetuese mori një thes pothuajse 180 gradë, duke ndryshuar tërësisht qasje.